arritur nga 5 administratorë pallatesh në 3600 administratorë pallatesh certifikuar sot. Dhe ka filluar një proces ku administrimi pallateve është bërë tashmë një çështje që po ndodh në mënyrë normale. Dhe ne kemi kaluar nga fakti që tani bëjmë fjalë për të lyrë shkallët, për të pastruar hapësirat e përbashkëta, për të tentuar për të rregulluar për të vënë fasada kapota e pallatit. Jo, jo, s'ka të fare me punë, është se zgjedhin vetë banorët. Jo, e zgjedhin këtë çështje administratorin e zgjedhin vetë banorët, nuk e zgjedh bashkia. Banorët mlidhen, po ju certifikoni dhe vendosni ku është pishina, ku do merret ky. Jo, neve jo fare asgjë, ne vetëm regjistrojmë këtë. Është part-time këtë tash. Kush e certifikon? Ato që certifikojnë vetë, kanë vet. Një vetë, edhe banorët nuk kanë nevojë të certifikojnë. Po shkoj unë, them sot jam i certifikuar, jo, jam i certifikuar. Nuk ka nevojë as certifikosh, nëse banorët e pallatit, nëse banorët e pallatit tuaj mblidhen, marrin një procedurë verbale, thonë ne me shumicë zgjodhëm zotin Alimehmeti administrator pallatit, ju vini me këtë letrën dhe ne thjesht e regjistrojmë, themi në pallati numër 32, administratori është Filan Fizdeku. Kaq, ne certifikim, ju regjistroni, jemi regjistrues. Ne jemi regjistrues të këtyre. Në mënyrë që ne të kemi mundësi që të komunikojmë me këta njerëz, kur kemi nevojë të komunikojmë kryesisht për projektet që ne quajmë ku fondi komunitetit, që thot, keni bërë rastisht krefjen me pasa nga këto 3600 rezultojnë patronazhist? Kjo nuk është çështje që ka të bëjë me këtë gjë. Ata janë njerëz sërish gjë që ju them është, kjo është çështje. E vendos rezulton? E vendos këtë çështje, e vendos këto, i vendos vet pallati, i vendos vet objekt banor. Po, mblidhen banorët e vendosin. Ne, po regjistrimi diku do bëj se kush do të bëj regjistrimin? Njësoj si vendimi me institucionin publik do bëj se kush do të bëj regjistrimin? Tash po se bëj regjistrimin do duhet shkoj publicitet, filluam vonë të administrojmë objektin fuqia të pronarit, fuqia të vendimit. Jemi pak vonë. Në fakt do flasim pjesën e dytë pak për retorikën e fushatës.